Propozimi i aleatëve të PD ka marrë refuzimet e para prej atyre që ju kërkua të lënë interesat personal dhe të bashkojnë opozitën në një konfederat. Sali Berisha refuzon çdo mundësi bashkëpunimi me Lul Zimbashën. Qëndrimi është i prerë me tavlan ballën dhe Lul Zimbravën nuk ka asnjë lloj bashkëpunimi. Deklarata Vetëbashës se zhvillimet në kuvend janë një teatr Rama Berisha, ish kryeministri i përgjigjet. Kur merr përsipër të bësh rolin e qesharakut, nuk ke të ndalur. Ndaj dhe Basha i intereson në këtë periudhë të mbrojë Ramën që shkel kushtetutën në parlament, duke krahasuar me mbrojtësin, se s'jam vetëm të kushtetutës në parlament. Një uzurpim të së drejtës së opozitës e quan Berisha, që PS-n nuk lejon që Oert Bylyk Bashi të marrë vendin e Enkelej Dalibejajt në tryezën e reformës zgjedhore. Zgjedh përfaqësues të Lul Bravës, i cili më së shumti përfaqëson Taulant Begojaris, se dhe Rama tani ja ka deleguar Bravën, ja ka deleguar Taulantit. Ish kryeministri në nisje të kësaj konference mbajti një minutë heshtje në nder të aktorit të mirënjohur shkodran Zef Deda. Ju ftoj të nderoj me një minutë heshtje Zef Deden, kujtimin e tij.